E ftuara e dytë për sonte është zonja Mirela Andoni, që do të na flasë për blogun e saj të gatimit Papar, The Beauty of Small Things. Në fakt, supozoi që unë tashmë më mbrëma. Mirela, mirë se erdhe pikë së pari. Supozoi që tani zë të të pyes për këtë, për Paparën, për blogun tënd, por unë nuk mund të mos I ndaj sytë nga kjo gjëja jashtëzakonshme se nuk di ti vëdhe emër. Nga kjo ëmbëlsirë që kur më erdhe me këtë në studio, unë harrova totalisht pyetjet që kam për të të bërë, sepse aroma, po më çan hundët dhe më vjen që t'i futem me kokë. Atëherë, të zhytem emrin, ditë. Po ta them unë, është shumë e thjeshtë, është torta Jonida. Kjo është torta Jonida, vërtet? Po, vërtet. Torta Jonida. Në momentin që mora ftesën tuaj, doja të vijë të thëja diçka. Dhe nuk e di, unë nuk të kam takuar asnjëherë, thjesht për mua je një imazh në të kam parë nëpër ekran. Më ke krijuar gjithmonë atë je një vajzë e ëmbël. Kështu që ka çokoladë, sepse çokolada është ëmbël. Është e zezë, sepse ti je vajzë smere, ke ngjyrë, ke ato tiparet e errta, ka dhe verë të kuqe. Ah. Sepse ti të deh me atë bukurinë tënde. Në fakt, mua kjo është torta e Jonida. Unë nuk e dija, unë kam bërë një tortë me atë çfarë unë kam perceptuar nga ekrani për ty. Në fakt, unë do doja shumë që ta provoja këtë tani, por më falni për etikën, po nuk mundem. Dua vetëm një copa kështu çokoladë. Okay. Ja, iku. Uroj, uroj të të pëlqej. Sa e mirë. A me Mirela që më bërë. Më vjen ta lë emisionin për gjithë tani. Ma ja, të edhe. Mos e lër. Shumë e mirë. Shumë e mirë dhe mezi po pres ta ha tani, kështu që hajta bëjmë intervistë. Shpejt. Më thuaj, pyet. Nisi më njëherë. Kur ka nisur kjo dëshira jote për të gatuar? Kur ke filluar të mësosh të gatuash? Derisa erdhe në këtë blog në këtë... për gatimin, Papare. Edhe emri, shumë specifik, shumë I bukur, atër, dua këtë gjetje. Emri Papare, për të gjitha ata që nuk e din ose nuk e kanë dëgjuar në njëherë, është një ushqim, është një recet tipike shqiptare, njihet dhe me emrat ja, të tjerë. E shojim edhe. Ky është kulaç në fakt. A, ky është kulaç, po se dhe paparja është diçka kështu. Buke thërmuar, është buke thërmuar, e skuqur me gjalt, me djath, në disa zona I hedhin dhe pak më ndër se ne xhik na ne e quajnë xam, disa I thon bukvale, dikush e bën me sheqer, dikush e bën me djath, domethënë varet nga krahinat dhe familjet që e kanë sjell në tryezat e tyre. Po pse zgjodhe pikërisht këtë gatim tradicional papare, për të vënë emrin e blogut tënd? Më pëlqen, u ka qenë gatimi im I preferuar kur kam qenë e vogël. Nëse unë shkoja te gjyshja ime dhe atje kishte shumë gjëra për të ngrënë, dhe më pyesin çfarë do të hash, dhe më thoja, atëherë thoja bukvale, sepse ishte pjesa e Tiranës I thot bukvale. Ndryshoi emri, kaloi papare, dua papare. Ishte kjo buka e skuqur, buka e thërmuar, e skuqur me gjalp. Tani më kujtua fikse çfarë është papare. Dhe lije aty anë sobës, rinte e ngrohtë dhe unë e adhuroja. Pse Mirela, shpesh ne lidhemi shumë ngushtë me këto shijet e fëmirisë, gjërave që na kanë pas pëlqyer në fëmiri. Unë mendoj që tani ka shumë gjëra për të ngrënë, shijojmë shumë gjëra të tjera, ka një pafundësi shijesh. Kam përshtypjen që është nostalgjia dhe kujtimet e bukura që kemi kaluar kur kemi qenë të vegjël, që ata lidhet me kujtime. Lidhet me kujtimet dhe me nostalgjinë e fëmirisë. Mund të kem ngrënë shumë gjëra të tjera shumë herë më të mira se një papare, sepse është bukë me ujë dhe me gjalp në djath, është gjë e thjeshtë fare, por mendoj që është fëmiria, nostalgjia dhe fëmiria ajo që të bën të mbeten ato aromat, shijet dhe ti vazhdon ti kërkosh. Para se të nisje të hapje blogun tënd Papare me gatime shumë të ndryshme dhe shumë të shishme, cili ka qenë profesioni yt para prak? Atëherë, unë kam studiuar për financë, vetë, por unë dhe parat kemi rrugë, nuk e njohim njëri tjetrin. Unë jam tip që harxoj shumë. Si që është ajo shpreja popullore, dora me dora vrim. Dora me vrim, po unë I kam gjepat e duart e gjitha me çantat kuletë, nuk kam asgjë. Për fat mirë kam tim shoqë, ai është që më mbledh. Në jetë është ekuilibër. Është dikush që harxhon, po dhe dikush që që mbledh. Unë më ka pëlqyer të gatuaj që e vogël. Kush të ka mësuar të gatuash? Jam rritur në një familje ku gatuan gjyshja, gatuan mam, ka gatuar gjyshja sepse nuk jeton më. Gatuan mamaja ime shumë mirë. Jam nuse në një familje ku gatuhet shumë mirë. Fillimisht kam gatuar nga zori, sepse gjyshja ime më ndonte që unë në moshën 10 vjeçare duhet të mësoja të bëja byrek. Tani kur shoh vajzën time 13, them o zot, vërtet e kam bërë atë byrek unë 10 vjeç. Familje me tradita,
me byrek kshu me peta se natkos s'është edhe ka patur peta të gatshme me sa. Jo, absolutisht. Mami time sot e kësaj dite po ti thuash do bëjmë një byrek dhe do blejmë petat. Të shikon shtrëmbër, i prishet humori, i thot po pse se bën vet, pse do i blesh? Kështu që nisë që në moshën 10 vjeç. Në moshë shumë të vogël, sa herë përfundonim shkollën, unë dhe i vlla shkonim të dy Nip dhe Mbesa nga Tirana në Korç. Tek gjyshja ime që atëherë na duke e vjetër, plak, po siç ishte vetëm thjesht 55 vjeç, vinin dy kushërinjtë të tjerë nga Berati, motër e vlla dhe ata, në shtëpi gjenim dy kushërinjtë të tjerë, që ishin të dajës, dhe ne mblidheshim 6 fëmijë në një shtëpi dy kaçe me një grua që atëherë na duke e vjetër, por nuk ishte e vjetër, dhe detyrimisht një gjyshe me 6 fëmijë duhet t'i vinte në nuk duhet të punoni dhe duhet të ushqeheshin, sepse ajo vetme nuk ja dilte dot. Kështu që në një farë mënyre ka qenë ai rregulli që na ka caktuar ti do merresh me këtë, ti do merresh me atë. Pastaj unë jam një njerëz që më pëlqejnë aromat, të rrihem shumë nga aromat. Dhe kur gatuan të gjyshja, ajo aroma që lëshonte nuk e di gjella ose byreku ose buka, më jepte kënaqësi dhe gjithmonë pyesa si bëhet, si zbëhet dhe shumë herë kam gatuar edhe unë. Edhe pse e vogël. Kur filloi, kur ishte ai momenti më sakt që e kuptove që gatimi ishte një pasion tashmë për ty? E le më një anë atë pjesën e detyrimit që duhet mësoje që në moshë vogël të gatuaje. Un kam gatuar një moment që gjithmonë dhe vazhdoj të gatuaj, gatuaj kur jam e lumtur, gatuaj kur jam e mërzitur, heq mërzinë e kam antistres. Faqja ime në Instagram ka qenë një profil personal me emrin tim, Mirela Andoni. Por një ditë, duke e parë që përveç se fotove familjare ose nuk e di udhëtimeve ose atyre gjërave të vogla, nuk e di një lule, një gjë, shumica e fotove ishin foto nga recetat e mia, gatimet që bëja në shtëpi. E me thënë të drejtë më pëlqeu ajo dhe fillova një natë të tërë, fillova të fshi të gjithë fotot personale dhe të lësh vetëm ato të gatimit. Ndryshova emrin nga emrin personal Mirela Andoni, kalova në papare, sepse papare është një gatim, do ishte një faqe gatimi, një blog gatimi. Papare sepse është papara. Unë nuk fitoj asnjë gjë. Unë nuk marr asgjë nga blogu, unë thjesht ndaj kënaqësi, ndaj diçka nga dita ime dhe kështu nisi rrugtimi para një viti. Në mars, para një viti. Po. Pra ti asnjëherë blogun tënd nuk është se e ke parë si burim fitimi apo si një profesion. Nëse duan ta bëjnë me parë pa parë, le të vinë, le të mirëpritur janë. Nuk kam asnjë ankesë. Por ti thjesht ke këtë kënaqësinë të ndash. Unë ndaj diçka nga dita ime. Nëse hyn në faqen time dhe shikon për shembull shumë torta, do jetë torta jote. Nuk është e thënë që torta ime do jetë vetë faqja ime. Nuk është e thënë se ne gatuajmë shumë sepse ham torta ose po, unë ndaj diçka nga dita ime. Për shembull sot kam ardhur te ty, kam bërë një tortë enkas për ty dhe që unë falenderoj shumë në profilin tim. Nesër do shkoj në punë, do bëj një sallatë për ta marrë me vete, pikërisht. Bëj një foto. E shoh unë që nga ky blogu jot i një viti janë njerëzit që ty tradhojnë që janë ato që përfitojnë më shumë. Pa. Pasi ti për të bërë diçka të re, qoftë për të provuar veten, qoftë për ta postuar në blogun tënd, e bën për dikë, ai e ha, shijon dhe ja përfitimi. Më pëlqen të dhuroj kohë dhe dashuri. Njerëzit e afërt, kolegët e mi të punës, shoqet e mia, familjarët, nëse ka një ditëlindje e një gëzim, unë bëj diçka me duart e mia. Më pëlqen t'i personalizoj, asnjëherë nuk çoj të njëjtën gjë. Për shembull, sot ishte me verë me çokoladë, por kur kam bërë, nuk e di, tartën Denisa për shembull, është një vajzë bjonde, kam bërë me pjeshk, me pak boronic. Më pëlqen t'i personalizoj gjërat që dhuroj. Pasi në fundit gatimi është art. Edhe kjo është e bukur e. Për mua është kënaqësi. E gatimit në këtë aspekt. Nuk e di nëse kam arritur atë, sepse pasi, nuk është... Teksa shep, pjatat e tua, recetat e tua, ato nuk është se janë vetëm të shishme, apo për njerëzit që i kam provuar, po dhe duken bukur. Kjo është një fërgese thjeshtë, speca me gjithë, për shumë. Pasi okay, gatimi prandaj është artë, sepse edhe estetika e të vendosurit të... Më pëlqen edhe shumë estetika. Apo, mundohem të vë gjithmonë për rreth, për shembull. Ndoshta dikush fotot e mia i quan të ngarkuar, sepse më kanë thënë, vë shumë gjëra rreth e qark, po më pëlqen ti vë ato gjërat, sepse janë pjesë të janë produkte ose përbërës të asaj recete që unë kam gatuar. Për shembull, kulaçi vitit të ri, po ta shikosh anash, ka disa monedha të vogla, një lekshe, dhe ky është kulaçi këtij viti. I kanë vënë qëllimisht ato kallëzat e grurit që të kemi bereqet dhe të kemi para.
shumë e bukur, ja, dhe një tjetër foto. Lodra, sepse është, ky është një kek që kam bërë për Krishtlindjen në fakt. To janë për festat, to kanë qenë për festat. Po, përndaj ka të dekorin e Krishtlindjet, sa deg pishe, lodrat e vajzave të mia, lodrat e pemës. Shpeshherë kur bëj foto, marr një gjë këtu, një gjë atje dhe I vë aty. Asa e bukur kjo, një smiley. Kjo është një cheesecake, ose unë kam quajtur hurma cake, sepse nuk ka fare krem djathi, po ka pure hurma. Hurmat, ato të butat, gjithë lëngë të ëmbla, dhe kam bërë këtë, hurma cake. Mirë, sigurisht, Mirela, që të bësh një gjë të shishme, të bësh një gjë estetikisht bukur, edhe duhet ta fotografosh bukur, a? Mundohem, unë kam bërë në fakt një kurs për fotografi. Pikërisht, të doja dilja. Nuk e kam bërë për efekt të blogut. A nuk e ke bërë për efekt jo, blogut? Jo, kursi fotografisë është bërë, le të themi, para 2 vjetësh. Ishte një, ishte një pasion I imi, sepse unë nuk është se fotografoj vetëm ushqim. Nëse uston me mua, rrugës, familja imi dhe të rojë të ndaloj, të fotografojmë një pen, një zog, ca mol, nuk e di, detajet të vogla, po që kanë një lëdo më thënje, dhe një lëdo bukuria. Dhe që mua më tërhejt syrin, dua ta fotografoj dhe ta kem në atë arkivën time. Por kjo kurs fotografie kam përshtypi që të kanë dimuar edhe të fotografosh recetat e tua. Por dua ti të regoj të gjithve që çdo foto në blogun tim është me një iPhone të lodhur them unë, sepse tani ka dalë 10-ta dhe unë jam akoma te shumë numra përpara dhe asnjë foto nuk është e bërë me aparat profesional. Domethënë, fotot në blog janë të gjitha me aparat celular dhe jo me një aparat fotografik. Jo se nuk e kam në shtëpi, por të thash këtë gjë foton e bëj gjithmonë në mëngjes. Dhe unë nxitoj e lë aty tek pjesa ime këndi fotografimit me celular shpejt e shpejt dhe iki në punë. Nuk u hutova pastaj me recetave dhe gatimeve tua. Kjo është një hallë për shembull. Do ta merrte mendja që hallva është kaq e bukur si lule. Absolutisht. Jemi mësuar me ato hallva. Me ato topa topa me lugë. Kjo është një sallat e doktoreshës time Ada që sa herë shkoi e takoi dhe po ti çfarë konsumon gjatë ditës dhe më tregon. Vez, kështu, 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 dhe kjo është sallata Ada, për shumë, se e kam bërë me përbërësit që ajo... Ja, dhe një kek me boronicë, me boronica, ka marrë boronica nga boronica malcije, I themu, se më pëlqen shumë. Ka marrë një furnizim të mirë me boronica që e mbajnë ngrirje. Usa të mira janë, edhe janë dhe shumë të shëndetshme. Janë shumë të mira, vërtet. Mirela, ke menduar ndo një herë të hapësh në të një biznes të ndin? Që ka në një restorant të vogël, a diçka për degustimet e gjërave tua, që të recetave tua? Po nuk e di, në fakt nuk e kam menduar. Gjërat që unë bëj janë kryesisht gjërat që konsumojmë gjatë ditës. Nuk besoj se do ketë aq kërkesë sa, ja, kjo këtë dua ta them. Kjo është për një shoqen time, e cila ishte në pritje të ëmbël dhe bën një emision me yje, dhe ajo është vërtet një yll dhe kjo është një tort mirëseardhje për Deon, djalin e saj. My ka mom vetëm is yje, a my star. Mom is a star. Kjo është një tort e dedikuar Enkas për të. Sa e bukur. Nuk mendoj se njerëzit do duan të vinë të provojnë tek unë, ku diun, tra nas, pica me gjizë, se unë në fund fundit bëj gjëra të zakonshme, po të sillen pak ndryshe. A përshtypjen që nuk është kështu absolutisht, pasi gjithmonë kurioziteti për të provuar gjëra. Kjo është torta e vajzës time Kristel. E torta e ditëlindjes. Torta e ditëlindjes. Por nëse të gjithë mendojnë që bëj gjëra të bukura dhe që pëlqehen, duhet të dinë që edhe jo të gjitha pëlqehen nga familjarët e mi. Unë kam darë një dite në storin e profilit tim, një screenshot të bisedës me vajzën time të vogël, e cila në orën 11, unë isha në punë, më vjen një mesaj. O ma, nuk e ha këtë që ke bërë ti, sepse ka, nuk e di djath, nuk e mbaj mënë se çfarë ishte, dhe e kam duke thyer privatësinë e bisedës, e kam nxjerrë në story dhe kam thënë, nëse ju mendoni që papare bën gjëra të mrekullueshme të bukura, dikush tjetër, shumë I afërt mendon të kundërtën. Në fakt, vajza juaj kam përshtypjen është mësuar me gatime shumë të veçanta, sa mbase ndonjëherë kur diçka nuk shkon me një gjë shumë të vogël, I duket. Jo, është një sigur nuk është një çik na zelia, ose ka jo, me shihet një çik ato gjëra. Me shihet saj. Kjo është një tortë me ndeshtrydhe. Tani që po e shoh kështu një nga një vërtet edhe un po kam ngela duke lëpirë buzët dhe më shtar, domethënë nuk di, kështu që vërtet unë kam bërë këto? Kështu. Marrin tjetër bukuri këtu. Kjo është buka jonë mistrit, për shkakun kjo është thjesht një bukë mistri e gatuar me krip, ujë, pak vaj ulliri, sipër ka domate dhe deg borziloku, pak hudra të njoma, pak kosë dhe është super. Këtë recetë për shkakun e bën vajza ime e vogël. Ja kam mësuar asaj dhe nëse duam bukë mistri në shtëpi, është ajo që fillon
merr tasin, hedh miellin e bën dhe domethënë edhe vajzat din të gatuajnë. Po, jo çdo gjë, po gjërat të vogla. Na ato fillimet e veta, gjërat e vogla, kjo është shumë e bukur. Kam përshtypjen që gatuajnë gjërat që ato pëlqejnë më shumë. Për shembull, ajo pëlqen bukën e mistrit dhe gatuan bukën e mistrit. Shumë mirë. Mirela, në fakt unë nuk po duroj dot pa e ngrën këtë kekun, kështu që do të të falenderoj shumë për ardhjen tënde në studion e personales, për gjithto pamjet bukura nga recetat e tua që solle dhe të uroj shumë suksese në blogun tënd dhe do të tipja një këshill që ta merrje seriozisht, pse jo edhe të kishe fitime nga ai blog apo të hapje diçka tënde, pasi jam e sigurt me çfarë kam parë në blogun tënd, në Instagramin tënd dhe me çfarë shoh këtu. Do të them edhe më vonë pasi ta hadhe këtë mendimin tim, që pse jo ta provosh. Provoj një herë kekun. Por gjithsesi të falenderoj edhe për më tepër të falenderoj për këtë kek me emrin Jonida që duket kaq i shijshëm. Unë të falenderoj për ftesën, ishte vërtet një kënaqësi, ishte një bisedë e ëmbët, ashtu siç e the ti, dhe uroj të pëlqej vërtet ëmbëlsira, sepse do ma kërkojnë të tjerët edhe do të më thuash pastaj po si ishte. Ëmbëlsira keku Jonida, të dashur miq, un po e marr këtë. Po çojmë dhe po iki, natën e mirë gjithëve, shihemi në personalin e radhës.